opozita dhe shumica shqiptare në kuvendin e Republikës e Kosovës, kemi thirur si pas drejtës kushtetuse në sans të jashtëzakonshme dhe kemi propozuar një tekst rezolut me cilën kuvendi Kosovës do të mbronte teritorin e Republikës Kosovës, që të thotë do të mbronte integritetin dhe sovranitetin e shtetit tonë, nëse dhe më thjesht do të mbronte shtetin tonë. Ne është dita e tretë që po tentojmë mbajmë këtë seancë dhe nëse partit e shumicës dhe në ratë parë përfaqësuesit shqiptar të shumicës në kuvendin e Republikës Kosovës kanë vullnetin që të mbrojnë sovranitetin dhe integritetin e Republikës Kosovës, duhet të vinë në kuvendin e Kosovës dhe të votojnë rezolutën cilën e ka propozuar opozita dhe kundër se cilës nuk po prononcohen as ata, që do të thotë është e pranueshme edhe për ta. Por nëse nuk e votojnë, i bie që ata janë kundër mos negocimit territorit të shtetit të Kosovës. Nuk mund të negocojmë ne çështjet e vendit tonë pa qëndrim të prerë këtu. Institucionet e Kosovës në asnjë rast nuk guxojnë të shkojnë dhe të bisedojnë për çështje të rëndësishme pa bashkëpunim dhe pa një marrëveshje të qartë dhe pa patur qartësi.